Familjarët që trajtohen me ndim ekonomike në qytetin e Lezhës kanë tentuar të hynë me forcë në ambientet e bashkisë së këtij qyteti. Shkak për këtë situatë të krijuar është mospagesa e ndihmës ekonomike dhe e paaftësisë që këto familje nuk e marrin prej muajsh. Këto familjarë shprehen se po luftojnë për të mbijetuar dhe nuk kanë të ardhurat për të blerë ushqime dhe ilaçe, ndërkohë që bashkia nuk i përgjigjet atyre për atë që i takon me ligj. Jan tash 3 muaj si s'kena marr lekët, s'mor vet paft, asnjë lloj përgjigje, asnjë lloj zgjidhje nuk na japin. Kërkojmë që të na zgjidhin këto probleme. Ne kena hodhin tash 3 muaj si dona me marr ilaçe, dona me harë, me pikë, na borxhet në tanë on. Kryetare zëmja ditë hiç për ne. Asi do rrugë zili nuk në japin, na qojmë der, der. Ndërsa familjarët vazhdojnë protestat, përgjigja e bashkisë vazhdon të jetë po e njëjta. Fondet nuk janë lëvruar ende. Ndonse nuk jepet asnjë datë të caktuar se kur do të fillojë ndarja e përkrajes, zgjidhja e vetme që i mbetet këtyre familjarëve është të vazhdojnë të zhyten në borxhe, situatë të cilës i bashkëngjitet edhe pyetja. Derisa do të presim